Ramazani është muaj i familjes. Kjo nga se muaj Ramazanit është një mundësi e shkëlqyeshme që familja të bëhen bashkë. Në kohën e iftarit dhe syfirit, të gjithë të bëhen rreth sofrës së Ramazanit. Jeta e bën të veten. Jeta është shumë dinamike dhe njeriu duke vrapuar pas punëve të kësaj bote, duke vrapuar pas përfitimit. Normalisht se në këtë kohë e ka lënë pas dore shumë familjen. Në fakt, ndodh që një javë, po bile edhe më tepër, mos të ulet bashk në tavolinë me familjen e vetë. Dhe gjithë këtë e bën për shkak se është shumë i zënë, siç pretendon, dhe se këtë e bën siç pretendon për të mirën e familjes. Megjithatë, duke vrapuar pas punës, por jo punës sipas orarit, por punës tepër prej orarit, në fakt, duke kaluar nga një punë në punën tjetër për shkak se kërkesat jetësore janë të mëdha, ai pra pak shihet me familjen e vet, pak komunikon me fëmijët e vet. Nuk ulet shpesh në tryezë bashkarisht me ata që të diskutojë, që të qajnë halle, që t'i këshillojë e kështu me radhë. Për atë, kur vjen muaji i bekuar i Ramazanit, në kohën e iftarit, të gjithë mundohen që të jenë në sofrën e iftarit, të ulen bashkë, e të hanë iftarë bashkë, e të bisedojnë bashkë. Pra, ky është Ramazani, muaji i familjes, muaji i cili e mbledh familjen dhe krahas të gjitha angazhimeve ditore që i kanë, në kohën e iftarit të gjithë vinë dhe ulen rreth sofrës së iftarit. Ky është një moment shumë i rëndësishëm në muajin e Ramazanit dhe ne duhet këtë ta kuptojmë shumë seriozisht. Pra, muaji i Ramazanit është muaji i tubimit dhe bashkimit të familjes. Po ashtu, kjo na ndihmon që ne ta organizojmë kohën tonë më mirë. Derisa jashtë Ramazanit, ne gjejmë arsye që mos të jemi bashkë në sofrën e mbrëmjes, pra në darkë ose në drekë. Megjithatë, në kohën e Ramazanit këtë nuk e bëjmë gjithësisht, bëjmë çka bëjmë, veprojmë si veprojmë dhe ne kur do ta shohish jemi së bashku në iftar. Kjo kërkon pra prej nesh që ne ta organizojmë kohën mirë. Dhe kjo falë Ramazanit. Për atë, nëse ne gjatë gjithë muajit të Ramazanit veprojmë në këtë mënyrë, normalisht se kemi shpresë që kjo të na ngelet edhe pas Ramazanit. Gjithsesi ta organizojmë kohën tonë si duhet dhe po ashtu edhe pas Ramazanit të gjejmë kohë kur do të ulemi me fëmijët tanë dhe me familjen tonë bashkarisht. Muaji i Ramazanit është muaji i këshillave familjare, muaji i porosive, muaji i këmbimit të përvojave. Kjo nga se iftari dhe syfiri duke na bërë bashk të gjithë neve, pra antarët e një familje në sofrën e iftarit dhe syfirit, ndihmon dhe ndikon drejt për së drejti që ne edhe të ndrojmë mendime me njëri tjetrin, ta këshillojmë njëri tjetrin, të ndrojmë përvoja me njëri tjetrin. E besa për njeriun modern, kjo nuk është edhe shumë prezente jashtë Ramazanit. Po ashtu, Ramazani është muaji i familjes edhe në kuptimin më të gjerë të familjes, pra të farefisit. Kjo, nga se në muajin e Ramazanit ne mundohemi që bile më së paku një iftar t'i thirrim të afërmit tanë, familjarët tanë,
farefisin ton, shokët tanë. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme për forcimin e lidhjeve tona familjare dhe lidhjeve tona farefisnore. Krahas asaj se ne i thirrim në iftare të përbashkëta, po ashtu edhe me rastin e Bajramit, pra të festës, ne i vizitojmë ata, ne shkojmë tek njëri tjetri dhe e urojmë njëri tjetrin për festën, gjithësisht për Bajram. Për atë, Ramazani është muaj i familjes, muaj i bashkimit të familjes, muaj i komunikimit të antarëve të familjes me njëri tjetrin dhe muaj i afrimit familjar. Allahu na mundsoft që ne çdo herë të jemi të këtillë dhe ta kuptojmë se familja është në rend të parë. Ne mund edhe mos e pranojmë, për shkak se nuk na duket e këndshme një gjë e tillë. Megjithatë, është realitet. Njeriu modern është larguar nga familja. Njeriu modern është larg fëmijëve të vet. Dhe mos të flasim më larg farefisit të vet. Jemi larguar nga njëri tjetri. Për atë pra, të kthehemi njëri tjetrit. Të kthehemi familjes tonë, të forcojmë lidhjet farefisnore dhe ja, Ramazani është një mundësi e shkëlqyeshme. Ta thirrim njëri tjetrin në iftar, jo se dikush nuk ka çka të hanë në shtëpinë e vet, por kjo do të jetë një shkak për afrimin ton, do t'i forcojë lidhjet tona, do të na bëjë më të afërt me njëri tjetrin dhe do të përfitojmë nga njëri tjetri. Zatën edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të, na këshillon dhe na porosit që të mundohemi t'i japim iftar një agjëruesi, sepse edhe ne kemi sevap të madh. E mos të flasim më sa na ka këshilluar i dërguari i Allahut, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të, që ne të jemi afër familjeve tona dhe t'i forcojmë lidhjet familjare dhe farefisnore.